Adim tha, po të jam hëra, ama mos e më shenj mu që jam të arru festën, po s'po du me të nda prej tjeve. Edhe kure vrejta mu ma kishik, du me tha alkoholin, nuk ma kish pas tjeve. Normal, feja dhe ratët e festave nuk është mirë me marrë. Normal. Po? Po nëse rinjëren, në dhe në është mirë mësë ishë shëllëzu. Ma nga dhe ati dikuna, jashtë në tanë, jo që është të shkohën dhe ratë, po mos me marrë. Po shkak se pranimi dhe ratave, festave, edhe pse festat atyre pastaj ndahen, festat cilat janë kufër, e festat cilat janë harame, e festat cilat janë zakonshme. Për shembull, ai festojnë fardate diçka kur kanë themeluar fabrike na kur kanë bërë, është nuk është një problem, ama nëse ka të bëjë me harame, ose nuk ka, nëse ka të bëjë me kufrin e me shirkun, sikur që janë lidhja e Krishtit, e vitit të rikut, është një musliman. في الحرب اسود لا نهار وصقور سميات في السماء صاهرات الخيل كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء.